me Fatmir Mediun, kryetari i Partisë Republikane, për diskutuar për atë që anoncova pak më parë për konventin që është mbajtur sot në Tiranë, por gjithashtu edhe për çështjet e rëndësishme të aktualitetit. Mirëseerdhët. Mirësegjetë. Zoti Mediu, si e gjeti kjo konvent Partinë Republikane dhe apo bëheni gati për zgjedhjet e 2017-s? Ju shpreh edhe një ambicie në fakt, për cilën do ta prekim pak më vonë. Kjo konvent është konventa e qytetit Tiranës, 11 mini bashkive, organizuar në kuadër të ristrukturimit të Partisë Republikane në Tiranë. Natyrisht me dy qëllime, organizim politik, por dhe organizim elektoral. Kam kënaqësin të vlerësoj faktin që Dega Tiranës sin drejtim, por edhe në aktivitetin e saj, ka përfshirë një masë të madhe, jo vetëm ish antarë të Partisë Republikane, por dhe antarë të rinë, sidomos studentë dhe të rinë, cilët kanë një kurajë dhe një forcë të jashtëzakonshme për të shtyrë përpara procese politike. Dhe pjesëmarrja dje në këtë konvent ka qenë pothuajse në pjesën më të madhe mbi 80% të rinj, që tregon një frymë të re që është ofruar te Partia Republikane. Ka në drejtim një pedagog, një djalë të ri, Blendi Sula, i cili ka jo vetëm energjinë, por dhe besoi vlerën e gjykimit politik dhe elektoral për të mbledhur rreth vetes student e ekselencës, pedagog, njerëz të cilët duan patjetër që Shqipëria të jetë ndryshe, jo një Shqipëri e cila në gjykimin ton tashmë zën penga një qeverisje që s'ka asgjë të përbashkët me qëllimet dhe interesat qoftë rinisë, qoftë shqiptarëve në përgjithësi. Pse afrohen të rinjt tek partia juaj? Duhet të ketë një program, le të themi, se të zgjedhësh, le të themi pak sinqert, të zgjedhësh një parti të vogël, duhet të ketë o një program vërtet që bën diferencën nga partitë e tjera ose duhet të ketë një zhgënjim nga partitë e mëdha? Po, unë nuk mund të jap dot përgjigjen për të gjithë, por padyshim mendoj që Partia Republikane është treguar një parti e hapur për të dhënë atyre jo vetëm mundësinë për të qenë pjesë e aktivitetit politik, por edhe drejtimit politik. Pra, nuk e ndjen veten thjesht në një sfond elektoral, por një aktivizim konkret dhe pretendime, domethënë qoftë edhe për të përfshirë në kuvendin e ardhshëm të Shqipërisë e para. Dhe kjo është padyshim shton një lloj ambicie të angazhimit tyre politik dhe elektoral. E dyta, më kthen në gjykimet edhe në angazhimin tim politik në fillim të viteve 90. Besoj që angazhimi në atë kohë ishte në radhë parë për mos pranimin e një sistemi tërësisht, do të thosha, që kontrollon të jetën e çdo qytetari, nuk njifte asnjë drejt që kishte masakruar, do të thonë, për 45 vjet, do mira familjet, për ndjekur politik, familje fisnike, dhe nuk krijon të shanse dhe premise për një të ardhme pozitive të familjeve apo të shoqirisë shqiptare. Kjo në shtyu në atë kohë, pa dijet më dha politike, kurse brezi sotë besoj që ka të gjitha mundësit për të informuar dhe ka dije politike më të plota, dhe ajo që më vjen mirë është që orientohen drejt vlerash dhe qëndrimesh politike të mirë filta, dhe Partia Republikane ka një program të qartë, besoj ndryshe nga partit tjera, të cilat lidhen shumë fort me lirin e individit dhe respektimin lirisë individit dhe ekonominë e tregut lirë. Do të thënë, në parimin tonë kryesor është jeta dhe liria dhe ndërtimi lumturisë nuk janë dhurate qeverisë, janë të drejta tona dhënë nga Zoti, të cilat duhet i mbrojmë me forcë. Dhe këtu gjithë secili ka pjesë për të luajtur, pavarësisht nga mosha dhe pavarësisht nga pozicion hierarkia që kanë shoqëri. Dhe kjo besoj ka krijuar një motiv të gjithë secili i ri. Padyshim pastaj është dhe zhgënjimi përgjithsisht nga politika dhe partive të tjera. Besoj që zënë vend në gjykimet e të rinjve për t'u afruar te Partia Republikane. Ju tha se të rinjt mund të bëjnë revolucion, por a kemi ne nevojë për një të tillë? Po, kemi nevojë për revolucion, kam kohë që e them. Në vitin 1991 ne bëm revolucionin për mbysjen e komunizmit, por pa pasur ide të qarta, do të thënë se ku donim të arrinim. Donim një Shqipëri si gjithë Europa, por njohja jon, bindja jon për sa i përket vlerave europiane ishte shumë e limituar. Pra, ne u bëm pjesë e politikës duke pasur atë një shkollë politike për të mësuar ndërkohë, që ishte e majta, që ishte e djatha, që ishte liria individit, që ishte shtetis drejtës. Dhe përgjithsisht në fillimet e para, do të thënë, ideja ka qenë për ndërtimin e i shteti ligjor. Kurse unë mendoj ka ardhë koha për ndërtimin e shtetis drejtës, ku në themel është respektimi liri dhe drejta themelore të njeriut, si që është e drejta jetës, e drejta e lirit e individit në përgjithsi, e drejta e pronës, e drejta e biznesit, pra janë disa element të cilat e shtyn për para shëqyrin. Dhe ky ka qenë një debat që nuk zhvillohet vetëm në Shqipëri, edhe në zjetë e fundit biles prezidencial në Amerikë, thelbi ndryshimit ka qenë të rëmjët dy kave, një kave cili tenton dhe thoshe që qeverisja mund kontrolloj dhe mund zhvilloj shëqyrin, dhe otër në përmjet rritjes autoritet dhe pushtetit saj, dhe pjesa republikane cila thoshte jo, shëqyria zhvillohet në përmjet respektimin blera dhe lirive të individit, qeverisja duhet jetë sa më e vogël, duhet jetë një qeverisje që të respektoj detyrat e saj kushtetuse brenda kuadrit kushtetus, por duke pasur gjithë gjykimin e saj në respektim drejtave dhe lirive individit dhe të ekonomisë lirë, dhe këto janë diferenca që padyshim përcaktojnë dhe
pozicionin çdo individi në shoqëri. Do të thonë në shoqëri ne do të shikojmë dhe do të besojmë që kemi disa njerëz që kanë një autoritet ekstra, janë më të mençur se ne dhe mund na diktojnë gjithçka, siç ndodh në Shqipëri sot me qeverinë Rama, apo ne jemi qenie të cilat domun kemi lindur të barabartë, por kemi veshur me një autoritet dhe drejta që s'na i ka dhënë Rama, që duhet i kërkojmë me forcë që të respektohen dhe të bëhemi sa më aktiv me pjesën e tjetër të shoqërisë në mënyrë që të dominojë ajo që është domun themelore. Nuk na ka bërë qeveria ne. Njerëzit e kanë bërë qeverinë. Dhe pra, qeveria duhet i shërbejë njerëzve, duhet i shërbejë njerëz, duhet të njohë limitet e veprimit të saj. Në shumë drejtime, si në politikë taksave, si në respektim drejtës pronës, në të gjitha do të ato që kanë të bëjnë me kuadrin ligjor të drejtave dhe lirive themelore të njeriut. Kur thoni që në zgjedhjet e 2017 do të përpiqeni të keni grupin tuaj parlamentar, është se keni baza apo janë vërtet fjalime për të nxitur le të themi? Jo, nuk është fjalim, po them që është një realitet sepse Partia Republikane në zgjedhjet e fundit parlamentare, do të thënë mori mbi rreth 75,000 vota. Do në 75,000 vota në zgjedhje lokale, pas një zgjedhje parlamentare 60,000 vota. Pra, po ti llogarisësh si mandate që po ti përkthesh do me numrin që ka nevojë për një mandat, është numri i domosdoshëm për grup parlamentar. Çështja është që sistemi aktual zgjedhor, do të thonë detyron partitë politike që të funksionojnë pak më ndryshe, nuk kemi sistem proporcional të hapur. Dhe në këtë pikë pamë orientimin çik më i drejtë dhe jo një politike do të përfshirë në gjithë aktivitetin maksimal, do në patje ku je i përqendruar që mendon që fitohet mandati, do të bëndet mundshme që Partia Republikane pa dyshim të ketë grupin parlamentar. Ne humbëm në Korç për rreth 250 vota, kemi humbur për 150 vota në Shkodër, kemi humbur për rreth 600 vota në Fier, dhe po ti bëjmë analizën do të thonë elektorale dhe punën që kemi bërë në fushatën e kaluar dhe të shikojmë se si duhet të menaxhojmë më tej, mendoj që kemi tërësisht mundshme që të kemi një grup parlamentar. Çfarë impakti do kishin listat e hapura për partitë e vogla? Unë mendoj që impaktin e parë listat e hapura nuk e kanë për partitë e vogla, bile së shkundërta, do të thonë kanë për partitë e mëdha impaktin më të madh për faktin sepse janë qendra më të mëdha graviteti dhe njerëz që pretendojnë do të ishin të prirur që të konkuronin brenda këtyre dy partive të mëdha. Por kanë një favor që është favori i shoqërisë shqiptare. E bën një krijojnë një parlament më të përgjegjshëm, karshi votuesve, një raport më koshient të deputetit me atë që e ka zgjedhur, pra do të kishte një balancë ndërmjet qasjes politike dhe qasjes me qytetarët, ndryshe nga kjo e sot me që kemi qasje vetëm me interesat politike. Prandaj kemi propozuar prej kohësh listat hapura dhe element tjerë të cilët e bëjnë besoj më funksional parlamentin si organi më i lartë përfaqësues i demokracisë parlamentare. Zotimi Ndiu, pse akuzoni kryeministin Rama se po përpiqet të dëmtojë procesin në zgjedhjet e 2017-s? Sepse është një realitet i provuar në zgjedhjet lokale dhe në zgjedhjet e pjesëshme. Do me pak analizë, njëri që njef do në situatën elektorale, do të e nxjerr shpejt konkluzionin se çfarë ka ndodhur. Përveç se gjykimi tim si politikan dhe si opozitar, mendoj që duhet lexojmë edhe ato që ka thënë ose Beodiri në zgjedhjet e fundit lokale. Përfundimet janë, do të thënë, tërësisht përfundimet drejta të një realitetit papranueshëm, që nga intimidimi votuesve, blerja e votës, do të thënë kriminalizimi i procesit e kështu me radhë. Edhe kjo nuk është se frenuar nga ana e mazhorancës, biles është thelluar akoma më tej, janë veprime tashmë të hapura publike dhe jo publike, të lidhe me struktura të caktuara. Besoj që edhe kanabizimi i Shqipërisë ishte një element pikrisht që synon që në zgjedhjet e ardhshme parlamentare do të thonë forca dhe janë një vlerë e konsiderueshme me miliona dollar që janë në treg do të thonë të paligjshëm që padyshim do kenë efektin e tyre në zgjedhje, për mos thën pastaj do të thonë një rrugtim i përbashkët të kësaj qeverisje me elementin inkriminuar për t'i përdorur për zgjedhje parlamentare, për t'i intimiduar votuesit, për të mos lënë votojnë, për ndryshuar rezultatin kutit e votimit dhe padyshim edhe për të pasur pastaj procesin e blerjes voteve. Nuk do të çdo zgjedhje lokale, zgjedhje pjesëshme apo zgjedhje lokale kanë provuar një sjellje të tillë të qeverisë. Ju thoni që kjo mazhorancë injoron reformën zgjedhore, por le të themi po injorohet pak nga të gjitha palët sepse çfarë po bën më shumë partitë e tjera për reformën zgjedhore? Çfarë ka opozita në dorë për të bërë? Opozita ka në dorë të sjellë gjykimet dhe veprimet e veta dhe kemi dorëzuar. Atëherë Partia Demokratike ka dorëzuar një platformë. Ka pasur dhe konsultime me një grup të gjerë partish opozitare, Partia Republikane ka dorëzuar platformë dhe partitë tjera kanë dorëzuar platformë. Do të thënë në fillim unë si antar i Komisionit të Posaçëm kam kërkuar që të ketë një qendrim të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe flasim 8 muaj përpara ishte i mundshëm apo jo votimi elektronik. Dhe tashmë kthehemi në një diskutim dhe themi që nuk mund të bëhet votimi elektronik se nuk ka kohë. Do të thënë 8 muaj janë harxuar, do të thënë duke mos analizuar këtë fenomen. Dhe ne kemi kërkuar identifikimin elektronik, votimin elektronik dhe numërimin elektronik. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës del rezultati për 10 orë.
në Shqipëri duhen rreth 20 ditë. Mendoj që është një disproporcion i jashtëzakonshëm dhe kjo nuk ndodh për faktin e pamundësisë. Po ju themi një tjetër që çdo lloj kostoje do t'ia vlente Baraqiran, sepse do kishim një proces më transparent, një proces zgjedhjesh normale, ta bënte procesin më pak kontestueshëm ose fare të pakontestueshëm, do të kishim një demokraci më funksionale nëse do ta bënim. Zoti Mendiu, po futemi në një proces, le të themi zgjedhor që tani me probleme. Dhe le të themi këto pasoja, fakti që reforma zgjedhore po injorohet, nuk po bëhet asgjë, që afatet po skadojnë, që asgjë nga rekomandimet e OSBE-u dirit nuk po rregullohet, le të themi, dhe nuk po vjen në jetë. Çfarë presim ne pas një procesi zgjedhor? Do ketë kontestime, do ketë pasoja apo? Unë kam thënë që e kam thënë disa herë në parlament, është për herë të parë në historinë pas vitit 2001, nuk ka një interes të majorancës për ta shtyrë procesin. Procesi reformës zgjedhore përgjithsisht ka qenë një konsensus ndërmjet PS-s dhe PD-s. Ka pas kundërshtime të partive tjera, por fryma, qoftë kodit elektoral, qoftë organizimit elektoral, e financimit partive politike, ka qenë një frymë konsensuale e dy partive e mbështetur nga OSBE-u Diri. Për herë të parë, mbas kaq vitesh, do të kemi një majorancë e cila refuzon që të ketë një bashkëpunim të tillë. Dhe në qoftë se ka dëshirë majoranca, ka dhe autoritetin, sepse drejton komisionin, për të thirë këtë komision në mënyrë të përditshme, për të arritur në përfundime të cilat do në mundësojnë zjedhë lira dhe të ndershme, për të gjuar dhe zërin e partive tjera, përveç se PS-s dhe PD-s, edhe partive jo parlamentare, qoftë edhe të ekspertve, për të shqyrtuar, do thënë, për të pasi reformë zjedhore që garanton zjedhë lira dhe të ndershme. Dhe mbjen keq që do thënë nuk ka një sjellje e tillë nga ana e majorancës. Të gjithë idet që shikoj se edhe PD-ja është e painteresuar, edhe opozita nuk ka funksionuar siç duhet, për mendimin tim janë të paqëndra. Do thënë po të sjellin kujtesën tuaj, do thënë janë rreth 6 muaj më shumë që Partia Demokratike dhe Partia Republikane ka përcjell në Komisionin e Posaçëm të Reformës Zgjedhore propozimet e veta, që kanë të bëjnë me administrimin e procesit zgjedhor, me mënyrën e numërimit dhe të votimit, ka të bëjë edhe me financimin e partive politike. Ndryshe, Partia Republikane ka përcjell, do të thënë, gjykimet vetat për të bërë ndryshime ligjore që kanë bënë me një proces më të hapur, me garën me lista të hapur, e tjerë, cilat ja kemi sugjeruar dhe Partisë Demokratike, për të pasur një proces sa më përfshirës për qytetarët. Kush do të jenë pasojat? Atë çka tha Bashkimi Evropian, pas 10 lira të ndershme, nuk ka antarësim Shqipërisë në Bashkimin Evropian, nuk ka negociata për antarësim. Pyetja shtrohet, a nuk e lexojnë dot qeveritarët? Unë mendoj që krahas frymës pozitive të shoqërisë shqiptare, edhe të një pjesë të madhe të politikës, që ka kontribuar ndër vite, 25 vite, për antarësimin e Shqipërisë Bashkimin Evropian, ka dhe rryma dhe interesa të cilat vënë ndesh me Bashkimin Evropian. Antarësimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian do të thotë institucione më funksionale, një transparencë më e madhe dhe ka padyshim njerëz që duan të fshihen kësaj transparencë dhe funksionimin normal të institucioneve në Shqipëri. Sot, prokuroria ka kërkuar shkarkimin nga detyrat të dy deputetëve, një të Partisë Demokratike dhe një të Lëvizjes Socialiste për Integrim, por edhe kreun e Bashkisë Kavajës. Pati vetëm një reagim nga LSI-a, mendoni se duhet të ketë reagim dhe nga partitë e tjera të përfshira? Unë kam kontaktuar me kolegun, kolegu është zgjedhur nga Partia për Drejtësi dhe Integrim, Zoti Dashamir Tahiri, është në opozitë, do ndryshe nga pjesa tjetër e grupit Partisë për Drejtësi dhe Integrim. Dhe po ju them që në të dyja çështjet që pretendohen karshiti nuk janë përfshira në ligjin për dekriminalizimin. Shpjegimi i tij është i thjeshtë. Në momentin kur ka plotësuar deklaratën e dekriminalizimit, nuk ka qenë dijenitë një vendimi gjyqësor për një thyrje, do të thonë, cila është administrative në një pikpamje, do të thonë për një patent që pretendohet që nuk ka qenë e rregullt, në një kohë që vërtetimi i çuar i marr më tej ka qenë, do të thonë, një vërtetim i ligjshëm. Dhe për një, do të thëmë, flitet për parat falsifikuara për 10.000 lireta që janë rreth 6.000 lekë vjetra, me, do të thëmë, të cilat mund ndodhin, mund bëjmë viktim këdo. Të paktën ky është shpjegimi dhe mendoj këtu duhet ketë një thellim qik më tepër, do të thëmë, edhe të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe të institucionet që duhet marrin analizë. Do të thëmë, me kolegun tjetër nuk kam pas kontakt që ta pyes, por me Zotin Tahiri për shkak sepse jemi në opozitë bashku, e kam pyetur dhe më ka dhënë këtë përgjigje biles di që ka pasur një prononcim, do të thonë drejt për drejt media rreth kësaj çështje. Jo, zyrtarisht, por në qarqje mediatike dhe politike është folur që Zoti Tahiri do të ishte kryesues i listës republikanëve në Vlorë. As ka një diskutim të tillë se kush do të jetë akoma. Jo, nuk ka pas, ne kemi rënë në një diskutim, kemi bërë një diskutim me Zotin Basha, i cila duhet të përfshijë dhe partitë e tjera politike.
mendoj që ne duhet shikojmë të gjithë së bashku se kush do të jenë kandidatët për deputet të Partisë Republikane, Partisë Demokratike dhe gjithë opozitës. Pra, ne duhet shikojmë e para njërë nga pikpamja e integritetit të deputetëve për shkak të disa fenomene që kanë ndodhur. Dhe po i rikthehem vetëm për një moment, ne kemi kërkuar që në kodin zgjedhor të mos ketë të drejtë deputetit kaloj nga një parti në parti tjetër, të lërë mandatin dhe të zvendësohet nga deputeti radhës ose të provohet të rizgjidhet përsëri, qofse përpiqet të bëj këto pelivan lëqet politike për të kaluar nga një anë në anën tjetër. Dhe kemi kërkuar që do të kemi një diskutim të përbashkët dhe brenda kësaj të kemi një koordinim me veprimtarisë tonë politike dhe elektorale. Eksperiencat e vitit 2005 edhe eksperiencat e tjera kanë treguar që ne kemi funksionuar shumë më mirë qofse kemi pasur një gjykim të përbashkët jo të njëanshëm politik. Shkurtimisht vetëm po se jo, a priten ndoreshje le të themi ne këtë kulturë nuk e njohim, por në raste të tilla nuk do ishte mirë që të gjithë këta deputetë të përfshirë të japin ndoreshjen këto zyrtar të lartë? Unë mendoj që disa çështje të sqarohen siç ndodh në kulturat e tjera. Unë mandati nuk kthehet, nuk ka rikthim mandati, më nuk mund t'japësh nuk mund t'japësh dorëheqjen e pastaj të mos rikthehet mandati. Do të thonë është një raport që ti ke disa detyrime politike me votuesit e kështu me radhë. Unë them që do të thonë ne duhet ta shikojmë procesin në respektim të ligjit. Dhe brenda respektimit të ligjit do të thonë nuk mund të bëjmë gjyqtarin. Prezumimi i pafajësisë do të thonë është element bazë. Pra në këtë pikpamje unë mendoj që duhet dhënë shansi të thonë mendimin që kanë për pretendimin që është ngritur. Faleminderit shumë që ishit në studio. Faleminderit.